μπαλ με προπαγάνδα. Propaganda, çdo të mërkur, ora 13 në Top Albania Radio. Mirë drega të gjithëve dhe mirë se erdhët në Propaganda. Kjo është e mërkura dhe si çdo të mërkur ne jemi bashkë me ju nga Aleksandër Gramin deri maksimumin orën 3. Tashmë është e bërë ditur se me kë jemi dhe sa zgjat Propaganda dhe përgjithsisht ka ardhur momenti për të propaganduar mendimet e lira pas zgjedhjeve. Po si e kaluat më dhe si e kaluat? Ka qenë një javë mbushur me tension, një javë mbushur me ngjarje, një javë mbushur me emocione, një javë mbushur me suspans. Nuk e di çfarë tjetër ka pasur, ndonjë gjë tjetër që harrova ta them apo jo? Jo Landi, the më shumë se ç'duhet. Okej, okay, atëre ka qenë pak ç'a ndodhi më, kush ka fituar? Jo, un Landi nga ty po prisja që thoje që ishte një javë që nuk ndodhi asgjë. E kupton se jo, ti ishe i pari që po i thoje njerëzve që mos bëni asgjë. Jo, absolutisht. Mos votoni, ke thënë. Absolutisht. Javës që kaloi ke thënë mos votoni rreth. Sa doni të më kapni mat duke kujtuar se po më bllokoni këtu përpara mikrofonit, po është e vërtetë të dashur qytetar, nuk kam votuar. Sepse derisa njerëzit të kuptojnë që nëse nuk dalin në votime, japin një kundërpërgjigje këtyre politikanëve, atëherë kemi arritur në një stad tjetër të mendimit. Nëse ne jemi akoma duke votuar dhe duke pretenduar që po fiton njëri dhe po humbet tjetri, ata gjithmonë fitojnë nëse ne votojmë. Tani atër... lëre këtë Landi se do ta flasim. Vetë hapët si bisedë, nuk e kisha fajin unë. Diçka tako kemi në gjë të re sot, a bukur atmosferë. Ore, unë nuk kuptoj një gjë. Jam duke bër gom për të katërtën herë brenda javës. Po vllai, ndro makinën vllai. Ore, këta njerëzit që punojnë, vetëm bravo qoftë që punojnë punë të mbar, po ato mbeturinat, ato vidat, ato gozhdat, pse i hidhni rrugëve malladhish. Tirana është në ndërtim sipër Jorke, nuk është faji jot as punëtorëve. Po ngrejmë një qytet plot kulla dhe po ngrejmë tani me këtë 4 vjeçare në ardhshëm të këti lideri suprem që do bën 12 vite. O Edi Rama, o Real Madrid! E fito 3 RS Champions! Shumë për qeshur. Mua më vjen realisht për qeshur me këtë që tha Jorke. Ti Landis ke gojtë flasësh sepse nuk ke votuar, nuk ke zgjedhur. O, s'kam gojtë të flasë për zgjedhje. Po kam gojë të flas për çdo gjë tjetër në botë. Kështu që nëse zgjedhjet sot na interesojnë më shumë se çdo gjë tjetër në botë, atëherë le të flasim për zgjedhjet. Okej, okay, pra le të flasim për faktin që ti nuk votove. Sa po e nisit këtë bisedë dhe pasaj filluat të më ndalorin, mbyllë, Landi mbyllë. Çao, keni me mua që nuk votoj. Nuk dua të votoj. Po ti morë lekë që mos votosh. Pike zez, nuk arrini do ta kuptoni, do të thënë që njerëzit duhet të kthjellohen duke kuptuar që pushtetin më të madh e kanë vetëm ata, vetëm njerëzit. Dhe nëse njerëzit ngrihen në një mendim unison dhe thonë që nuk duam të votojmë ditën e votimeve, atëherë e kupton çdo qeveri të botë, do të thënë që nuk është për këtë shtet, o, për këtë popull. Më falni, mos harroj që ti ke pasaport amerikane, valla, dhe flet për amerikanë. O, Jorge, po të flas shqip më duket, a? Landi, unë kam shumë besim dhe ju që po na dëgjoni, mendojeni që Landi ka pasur një punë shumë të rëndësishme atë ditë pse nuk ka votuar. Apo jo, Landi? Po, absolutisht po, kam jetuar jetën time si çdo ditë. Pra nuk ishte një diçka, një punë, një diçka për të bërë. Jo, nuk është e rëndësishme të kesh një punë për të mos bërë një punë tjetër. Është e rëndësishme të duash të marrësh frymë lirshëm. Po, është detyra jote mos i qytetar që ti të shkosh dhe të votosh. Po, por intensitetin e lirshmërisë të frymës atë e vendos vetëm ti. Domethënë, unë dua që ta kem frymën sa më të lirshme, sa më të lirë. Dakord, okay? Landi, dakord, boso. Liroje pak Landin, liroje. Po e liroj, po e liroj pak situatën. Gjithsesi, më falni që po ja undërpres edhe një herë. Gjithsesi, mua më duket realisht si një ndeshje futbolli amatore, kjo fushat. Si një ndeshje futbolli apo po më sakt, do më thënë si ato ndeshjet e futbollit të lagjeve njëre një kohë. E mbani mend njëre një kohë kur po kena marrë që duan në botë hyrja me porta të veçanta për shembull, ose vetëm me portën e hyrjes. Më kupton? Dhe jemi në Top Albania Radio me Propagandën dhe këtu në studio ka plasur një debat i nxehtë. Landi është zhveshur, ka zbërthyer dhe kopsën e pestë të këmishës vet. Është bërë gjithë djersh, ndërsa un po vishem, kam ftohtë, ai thot vazhdimisht DJ Dankos, ku është kondicioneri? Dhe po kaloi te sondazhi ditës sotshme që nuk mund të ishte ndryshe përveç se ore e doja apo votova. Po. Djema? Po, tani do mendimin tim. Dua mendimin tënd. Erblin, ti e doja apo votove? Unë me të thënë drejtën, ma dojën. Ta dojën. Ma dojën. Do t'i doja u shpjegoj se si ma dojën. Ma shkova dhe
tek vendi ku do votoja dhe nuk e kisha vendosur për ku do votoja. Isha okay. Pasigurt. Të gjithë më pëlqenin. Të gjithë më pëlqenin se nuk kishin program. Pra ishin thjesht voto mua. Dhe deri në moment fundit aty te fleta duke menduar, sa u bëra gati të vija X-in aty ku doja, ma bëri njëri te shpatulla. O vllai shpëto bura. Au trema. Bëri një vizitorë. Po. Ma dogjën. Po ti Sandro, unë mora fletën pas vetëm numra dhe më duk si numër, po, si ashtu ishte kështu me fat, të sudoku. Asias edhe mbylla syt dhe numrova kështu. Vura gishtin ke një kuti, pas kisha votuar jashtë kutisë. Kisha për votuar për një të jashtëm. Po, për jashtë shtetit. Pastaj bëra raket. Unë personalisht votova, mendoj se ishte e drejtë për gjithë që të votonim. Landi nuk po e pyes. Landi për kë votove? U mua s'ke për çfarë më pyesën se e thash se që nuk votova, por dhe nuk kam të drejtë të flas më për qeverinë që do na përfaqësoi këto 4 vite, por ama kam të drejtë të flas për ato 80.000 vota të djegura, ha? Po, thënë, janë 80.000 njerëz ignorant. Janë 80.000 njerëz që s'din ku të vënë kryqin. Pra, domethënë kemi një qeveri që krijon një letër për të votuar, domethënë me shumë vrimë ku ti mund të vesh kryqe, dhe në fund fare u thot njerëzve që ju jeni të gjithë ignorant se nuk e keni vënë kryqin aty ku donim ne. Më kupton? Unë mendoj se është më e thellë se kaq, Landi. Mos ndoshta është edhe e qëllimshme që s'kishte informacion rreth rrotull për njerëzit që s'dinin si të votonin? Po edhe kjo mendoj që është diçka. Është edhe kjo. Informacionet kanë qenë, sepse ka qenë një fushat mendimi im personal këtu që vetëm ka thënë voto për mua dhe voto këtë numër. Që vetëm pasion nuk ka pasur kjo fushat. Unë kuptova diçka për shembull. Te gjithë to fletët e votimit, ti mund të zgjidhje partin dhe ndërkohë ishin nga 136 deputetët që ishin. Dhe ndërkohë ti mund të votoje 13-ën për shembull, dhe ai ishte kandidat në Fier. Nuk ne jemi në Tirana, kupton? Ti të votoja atë kandidatin Fier. Këtë nuk e kuptova pse ndodhi. Po, domethënë sepse kam pasur nevojë edhe ata të Patozit, ata të Fierit, ata të Suksit, nuk e di, domethënë gjitha rrethinat e Shqipërisë kam pasur nevojë për nga një kryq. Kupton? Me këtë qeverisje, domethënë që ditën e datën 25 kemi hequr shumë kryqa, kemi vënë shumë kryqa. Kjo është dita e kryqit. Pra, 25 prillit dita e kryqit. Kryqi të madh të gjithëve. I kemi vënë kryqin Shqipërisë. Të paktën ne kishim bërë me pluse. Dikush kam dëgjuar që edhe ata që kanë vënë plus kanë pasur të pavlefshme, më kupton? Sepse domethënë edhe komisionierët kanë pritur kryqin, jo plusin. Atëherë kalojmë tek një moment tjetër, çfarë kanë thënë njerëzit? Ha, jo, kemi thuaj. Kanë votuar në faqen e Top Albania Radios në Instagram, me përqindje ndahen në 76% që kanë votuar dhe një përqindje 24% më e vogël që nuk e kanë votuar, e kanë djegur. Pra 80.000 votat janë tek 4%. Po, po, me matematik, shiko, me matematik jemi në rregull. Ore, një plus me bëjmë dy, ore. Po, me teorema Pitagoras është e dini ju atë me tre këndsha. Po, më është ai rregulli treshit. Po, me rregull treshi, shtata mbreti lojës. Tangentja, ka lidhje këtu apo s'ka? Logaritmi është i vështirë. Dëgjoni diçka. Lizim Basha, në 8 vjet ka bërë atë që nuk e ka bërë asnjë kandidat për kryeministër gjatë gjithë historisë së Shqipërisë. Po ku ka qenë ndonjëherë kryeministër ai? Jo, në 8 vjet ka bërë atë që nuk e ka bërë asnjë kandidat për kryeministër. M'fal. Ka humbur 3 herë rresht. Kjo është treta e vërteta. Kjo është arritje. Kjo është arritje. Sa do thot ai tani? E katërta e vërtetërta. Unë në këto ndeshje kam mësuar diçka, në këto ndeshje unë, në këto zgjedhje, që e di se si fitohen zgjedhjet sekreti, duhet marrë sa më shumë vota. Shumë interesante. Shumë interesante, një duar trokitje, një duar trokitje. Gjithë nëpër makina ngrini duar dorë trokisni. Por këta që e dogjën, unë nuk kam parë si ty më vëlla, ty nuk kam parë ty më vërdall që e kam djegur thonë. Dhe tani i them ty largoj pak nga politika. A shiqyr. Flasim për Fatos Nan. Të lagoj pa nga politika, pasi ka ardhur momenti i Spandrit. Do të them informacion shumë veçantë. Spandri mbi 10 sekonda mos e qesh një herë mirë shpër. Ja, mbylla me të qeshur. Tani besoj se gjithë ju e njihni Idlitar apo ja? Idli. Idli. Idli Vare. Po, kush është ky? IGLITARE, futbollisti shqiptar që është me Partizanin. Dhe Iglitare, gjithë e njini si Bjondi. Por, në të vërtet, Iglitare është brun. Brun. Si brun. Po, është brun. Si më shika brun. Po, ju do thoni, i ti që jeni gjithë të abitur, do thoni,
Shne, ku e diti pse ke kaq sigurt? Po ja, që t'ju them një thasha them që mami im me mamin e Iglitares kanë qenë me një kurs për thurje qendrosh. Kurs, kurs. Me çfarë ngjyra luante më shumë mamaja e Iglit? Me ngjyrat e zeza, vetëm të qendrot të zeza, ha? Dhe dhe aty në mohabet i sipër dinin dolën të thasha themet që ai ka qenë mbrun, por i ka lyer flokët e verdha pasi që gjithë e dim se sa futbollist i mirë ka qenë. Po. Por ai donte diçka më interesant që t'vije re në fush. Edhe në atë kohë kur luante Iglitare ishte në modë i pseudonime, o Biondo. E ke radhën Sonto. Jo, jo, ajo është këngë, ajo është tjetër. Ajo është shkurtër, ajo është 1.90 ca. Po, pse ishte gjatë? U ly Biond që ta thonim gjithë në fush, thon shiko shiko ai Biondi, ai Biondi. Niçi nuk i kanë thrisht Balashi. Po si doli ndonjëherë boja për shembull që t'i thrisnin Balashi? Po lynda shpesh e burgën, si legti kishte ai. Shiko, nuk ka bërë keqë, po ta mendos thell edhe ti Sander do ishe boj i super kokuqe. Po të ishe lyre flok. Kurse Landi do bësh një super bionde. Unë kam qenë bionde. Ke qenë bionde? Jorke, dhe jem qërosë. Jorke të lace, po, atë të thëja. Një të lace, gjatë. Jorke do bënd të këngëtaren të lace. Po, këngëtare, jo, do bënd të regjisoren. Po të lace. Po të jërbin. Unë një bionde i zetë, shose... Bionde të lace. Më duhet i mbjell njerë, flokët. Që të kemi një kopësht. Jo, du t'i mbjellin kopësht. Që okay, pas të t'ja u qoj këtyre që mbjellin flok. Jo, që du t'i mbjellin të koka ime. Më fol për Iglin. Po ja të kemi edhe një informacion dhe një thasha them tjetër që ka marrë vesh për Iglitaren. Kur filloi karrierën, vetë filloi si portier. Aha. Shi. Por e la dhe vazhdoi në si sulmuas, se rriste këtë thoi në vogël, gishtit vogël. Edhe shpesh i rthye gjatë ndeshjeve në stërvitje. Gjithë këtë provu besoj sa keq kur bie topi nëpër gishta. Imagjinon kur ka dhe thoi në gjatë. Po për çaj duaj ai thoi? Për çaj? Po krunte veshë, krunte hundën, kruaj kudo në vetëm për krujtje. Po këta përgjithsisht portierët përgjithsisht vendorash ka për të pritur topin. Ai griste dorashkin ai? Po doreza tani apo dorashka? Po ta kishte përositur të gishtin e vogël më të madh. Ta bënte gishtin e vogël, ta bënte më të madh se gishti. Ta bënte sa ky i mesit për shembull. Më i madh se ky i mesit. Ta bënte fak ky me këtë të fundit. Unë e ftoj publikisht Iglitaren në emisionin Propaganda, që të propagandoj ngjyrën e zezë për flokët. Të vërtetojmë nëse është realist Biond apo brun edhe me thojin e gjatë dhe me shpresën se po nafton dhe ai në Itali pastaj. Ti Lazio. Dhe fillojmë me informacion Iglitaren e ka sulmuar një qen para cakosh dhe të shkretit i ka vrarë qenin e vet. Antoni, po, një qenë e ka sulmuar në rrugë edhe i ka ngrënë qenin e vet personal. Ne, qenin e Iglitaren. Jorge, kemi thënë që të nxjerrim edhe muabete nga rruga këtu në radio, por ti paske nga rruga fare. Janë informacionet brëndshme se edhe babi im me babin Iglitaren ka qenë një kurë qenëntros. Oke, mjaftë folëm për Iglitaren. Po, tani do kalojmë tek kënga radhës e cila është nga Savara Soul, është një këngë braziliane funk, nuk e keni dëgjuar ndonjëherë, e vjetër. Na oposo televar a serio, vetëm për ju do rikthehemi pas pak. Llaçi tashmë tek llogjet e llaçit dhe informacioni më i vlefshëm këtë javë në rrjetet sociale, ai më i klikuari ka qenë Dua Lipa kolitet gjatë gremit. Nuk e di se qa ka pasur njerë që është kolitur si fillim. Dhe do uroja një kancer mu në gisht ati tipit që ka shkruar këtë lajm kaq të përndritur. Pra si ka marrë guximin të marr silolapsin dhe apo të shtyp tastierën e kompjuterit për të bërë këtë lloj artikulli. Pse Dua Lipa kolitet? Në fund të fundit çuna nesër kam përshtypjen se është dita për të bërë skandalet e radhës. Nesër sa herë që të keni, sepse kjo video e Dua Lipës kur është kolitur ka marrë edhe një sens viral jashtëzakonisht të madh nëpër botë. Nesër kur të keni koll, të shtima, nuk e di ndonjë gjë tjetër çfarë çat doni, ju sugjeroj që të bëni video, t'i hedhni nëpër internet dhe këto gjëra të na kthehen në viral. I pyeti ka mos që përveç se më befasoj që është kollitur gjatë gremit, pyetja ime është Dua Lipa kollitet si gjithë në njerëzit? Po, përveç faktit që ajo u kollit kërka, domethënë duhet të kuptojmë që ka edhe njerëz që shohin këto veprime. Po. Pra, ekziston një masë e madhe njerëzit që shofin këto veprime. Kur ti kollitesh. Çfarë ndodhi pas u kollit ajo? Ja, për i kështu.
Shiko se e pashu me vëmendje se dhe mu më bëri shumë përshtypje dhe e hapa direkt si lajm. Ah, e pa ti? Tani shiko çka ka ndodhur. Është Bebe Rexha ka të shtirë e para. Dhe disa stërkala e kanë stërpikur këtë Dua Lipën. Dhe kjo e bodhist tani duke kolit. Dhe tani Dua Lipa merr hak duke ju kolit në vesh kësaj Bebe Rexhës. Kurse Rita Orën e ka kap lemza dhe kishte kujtu, kishte thënë New York e broka, op i kishte pushu lemza. Kurse më thua një të famshëm tjetër nga këta një të famshëm Salsano. Salsano u mbyt me bështim në vet. Kyçi, sa kash më thuj një, çfarë them, më kishte thënë një tjetër. Mi fal Salsano, fal. Salsano sido që të jetë edhe nëse mbytet me bështimin e vet, mbytet ndryshe. Ndryshe. Bravo pa. Do të thotë Dua Lipa kollitet dhe dikush i sjell një gotë ujë. Ore, ju them që ore ju e besoni apo se besoni, unë ju them informacionin më të vlefshëm sot. Anthony Hopkins Pierce. Me Dua Lipën e zë barku dhe dikush i sjell një vest të zier me rigon. Jo. Ore, një informacion, sofim isha dhe nesër për lajme. Unë kam që një vogël, kam rënë nga kati 3. Tani, unë kam... Okay, atere, gjitha portalet mandje në hapur, gishtat në tastier, që a the Sandri, ti ke rënë nga kati 3, ha? Aleksandr Grami, kur ka qenë mosha 2 vjetë gjys, gati 3, ka rënë nga kati 3. Të shë vërtet, për sotit. Kurse, është vërtet. Për sotit, dhe. Dë gjoni pak... Kjo ishte një kërcitur gishti nga Erblini. Wow, e dini që unë kam gjetur 4 mbi emrat që mund t'i shkojnë më shumë Dua Lipës. Aha. Dua Buk. Dua Facolet. Dua Rritje Roge. Dhe dua të dobësohem. Bravo. Unë dua të vazhdoj me këngën e radhës. Ata, të lutem, ta jap edhe unë një të fundit Dua Muzik. Shumë e bukur kjo Landi, unë nuk e di si do të vazhdojmë në emisionin pas kësaj që the ti tani. Fjala që do gjejmë për ditën e sotme do vi nga fjalori i gjuhës shqipe. Po je kjo fjalori, a gjithkohë su i lof nuk tha. Jemi në prill dhe është data 28, pra 428 po bëj faqen për ditën e sotme. Hajde një herë shfletoj ato, ky fjalori ka vetëm fjalë dhe nuk thot një fjalë. Mirë, shumë i urtë, shumë i urtë si fjalor. Un pres dialog me këtë fjalor. A e ke gati do na gjesh një barsalet bukur sot? Po, do përpiqem. Un mezi po pres poezinë e Landit. Fjala është gati. Faqe 428. Kala. Kala. Vend i rrethuar me mure të larta e të trasha, i bajisur me mjete për të mbrojtur për një kohë të gjatë. Kështjell, Kala Ilire. Besoj të gjithë ju e dini tashmë se çfarë fjalë të urtë do them unë, por nuk por nuk është aq e thjeshtë saç mendoni ju, sepse fjala e urtë që do them është guralec, guralec bëhet gur. Gur gur bën shumë gura, shumë gura shumë gura bëhet mur, mur mur bën një rrethim katror dhe shumë rrethime katrore bën kala. Ua! Sa po alla që është. Shumë kala bën qytetin i bje, a? Po, e. Një pytje, këte kala, më të përdorim kala. Kala në shumës, ku? Jo, nuk është për... Nuk intereson njeri ju fare që ta artikuloj ashtu. Nese, gjithë se si... Landi, ke gati poezin të ndë? Unë gati, kam lindur. DJ Dango, të lutem një atmosferë për Landin. Po, por për para se të findëlloj atmosfera, duhet të bëj një intro unë. Si do që tjetë, du më thënë, ti e gati, apo duhet të alem për në fund timbe? Shumë gati. Okej, okay, po bëj intro unë atyre. Me qënë se fjala Nara Kala, dhe me qënë se e dim që Shqipëria jonë e dashur ka qënë një kala e vërtet e rrethuar me muret e sajtë lashta e të vjetra, unë kam bërë gati një poezi, do më thënë, për fjallin Kala, sepse tamam, do më thënë, nuk duhet ta përmendim fjalën kala në këto ditë të harta për Shqipërinë. Ju prezantoj me poezinë Andon Zako Çajupit, ku kemi lerë. Ku kemi lerë? Në ç'vend kemi lerë? Ku na bëjnë nder? Në Shqipëri. Po njeriu vet, cilën do në jetë, do vendin e tij. Ku i duket balta, më e ëmbët se mjalta. Në vendin e ti, ku mund të gëzoj dhe me nder të roj, në Shqipëri, po të punoj dhe të lakmoj për vendin e ti. Jo thash, nuk mos prisni fjalën kala.
Jo, mos prisni fjalë kala, sepse ja vlen të recitonim ditën e sotme këtë poezi. Thuja kala. Fal, atëre kala natën e mirë. Bravo Landi. Bravo. Landi ngeli për sot. Jo, jo. Un kisha, un isha tek nënta. Landi ish ngelës. Si ke nënda se vjeta është mësusit. Vjeta është mësusit, pa. Sandri, je gati për po një kam, barsalet? Kam një barsalet. Të lutem. Një anaktod. Anaktod. Atë e barsaleta për sot është. Një shofer ndalon tek semafori i kuq. Polici habitet, ja frode i thot: bravo, ju jeni një shëmbull si shofer. Nëse do ju jepni shpërblim 1000 euro për të sjellët mirë, çfarë do bëje? Shoferi thot: them ti që bëj patentën. Edhe ti je ngel Sandri se nuk kishe fjalën kalja. Jo, jo, mund të mbrohem? Po. Autoshkolla ku dikte djali quhet autoshkolla kalja. Më fal, po unë ja u thash që në fillim që Shqipëria jon ka qenë një kala e madhe. Apo kjo s'mjaftonte kjo. S'na mjaftonte. Por Erblini nuk mjaftonte. Sandri po të vë një pesë sot, po ta vë me laps pesë. Që ta përmirësoj jashtë. York. Doni një këngë. Ardit Gjebrea të përshëndes. Të kërkoj dhe nuk të gjej. Në çdo vend ku këm bashkel, ti askund nuk je. O kala, si që më ndur të kërkoj, në vërbotën që s'mbaron, të kanë mbytur me beton. Ti mos torturo këtë na. Jarke, po pse kaq? Unë mendoja të bëje diçka më këshu. Për shumë mua më vjen në mend tani të këndoj. Këndoj. Kala rëre bëni shokotan. Kala rëre. Mua më vjen që shokët e bën në mullarin kala. Apo jo, pas kemi mesazhe, na kanë dërguar mesazhe? Jo? A? Kishin dy mesazhe më duket. Kishin dy mesazhe, po flisim për votimet. Ah, okay. Atëra. Një këngë tjetër ti me kala, mund të na bësh Landi për shembull, se unë e bëra atë kala hedhin. Po, më të thash, shokët kanë bërë murin kala, atë mullarin kala. Si bëhet? Apo nuk është këngën e këngës? Të këndosh. A do këngën me muzikë? Po. Mullarin kala e kanë bërë shokët tan. Mullarin kala. Ose dhe tjetra. Kala të metull. Osa kante se parti nene na jom për jet. Kaj. Që kemi mirë nga ana melodike sot. Më mirë nga kaloni të kënga. Ju këtë qajni që zdim të këndoni. Dhe me një pikuja moj paluke per. Mos dil të kalaja sepse fën shumë er. Faleminderit shumë. Nuk e di në i këng tjetër me kala? Jo, faleminderit. Në ajo, o, është ajo krekja. Topoli kala. To kala i se. E mo, keni në i këng tjetër me kala? Pop, që shë, my neck, my back, my kala and my crack. I me kala, per nao mja kala. Bravo, Ljarke. Pse ma ta. Po, po, ti Jorke nuk di greqisht dhe duhet ta thuash tamam. Ashtu pa ishte? Si. I me kala, per nao mja kala. Ja futa. Anavisit, përshëndesim Anavisit. Qa thot, qa thot, ma praktheci këtë këmë Jorke. Jam mirë thot, jam aloj shumë mirë. Po, kala greqisht do thot jam mirë. Nuk do thot kala shqip. Po, pse... Po edhe ne, prandaj, kemi pa që është këshu kala, po ndërtimi mirë, asa ndërtimi mirë. Kala, e kanë bërë mirë aty në majtë kodrës. Po mirë, kala, thuet një kala, po shumës? Shumë kalar. Kalaj. Kalara, kalar, kalenjer. Kalat. Kala, kala, kale. Kaletër. Kalatë. Kalatëta. Kaletër. Kallum një bonita një kalatëta. Një kala, dy kala, tre kala. E nëse, sidoj që ti jetë, domethënë kalat kanë qenë shumë funksionale në Shqipëri, kanë pasur realisht shumë njerëz brenda, nëse keni qenë ndonjëherë te kalaja e Shkodrës, mund të jeni fundur nga brenda. Kanë qenë po te Rozafa, domethënë kanë fjalën, por kanë qenë shumë të vogla nga brenda. Domethënë gjë që verifikon se njerëzit kanë qenë shumë të shkurtër. Nga që rinin brenda në për guvat e kalas, domethënë edhe lvisnin kështu si milingonat, atëherë teknikisht i bie që kanë qenë shumë trup vegjël më përpara. Po thua? Po besoj se un për shembull me atë hapsirë që kam hyrë në kalanë Shkodrës, kam vërtetuar që unë jam një njeri i madh. Se edhe ti u përkullë se doja të fisë, po prandaj po ta them. Gjithon kur ti do përkullëm se aty ti s'ke për të hyrë.
U hyj gjithandje. Se ja për sot do të vazhdoj të jetë e njëjta me sondazhin që filluam. Sa se e njëjta me javën që kaloi. Jo, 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 me sondazhin lidhje gjithmonë me votimet. Se ja për sot ishte pse vota quhet e fshehtë. Shumë e bukur Jorge. Shumë, shumë e bukur. Pse quhet e fshehtë ku ne të gjithë morëm vesh se për kë votoni nga patronazhistat, si patronazhistat. Patronazhistat. Si, kujto, si, Erblin, kujto po pra, patronazh, si, patronazhista. Patinazh, patronazhista. Bravo. Nëse si do të jetë kjo puna e votës është tjetër nga patronazhista, do të thënë ku po të duam të merrim patronazhista, duhet na duhen ne të tëra për të folur. Jo, unë dua psen. Po pra, do të thënë pse vota quhet e fshehtë? Pse quhet e fshehtë? Do të thënë është një, për mua është një si thua, një rreth vicioz, do të thënë që sido që të jetë, do të thënë të nxjerr në rezultatin gjithmonë të ditur që vota njihet dhe diket dhe blihet. Po tani vota po mos shitet. Vota po mos ishte e fshehur, nuk do kishte asnjë kuriozitet. Kështu që ata e bëjnë po mos kishte votë të fshehur, do të merrte njërin telefon nga PD-ja edhe nga PS-ja të të pyesnin për këtë do votosh. Apo jo? Po sinqerisht ata e dinë. Në Romën e lashtë, në Romën e lashtë votimet bëheshin të hapura dhe secili e thoshte mendimin e vet hapur në publik dhe një ndër arsyet pse ata preferonin ta bënin kështu ishte që njerëzit të debatonin me njëri tjetrin dhe t'ia shpjegonin arsyet pse ishte pro ose kundër diçkaje. Po, po kjo nuk ka të bëjë. Jo, absolutisht që është gjë e mirë. Është gjë e mirë, absolutisht. Është gjë e mirë edhe fakti që unë se di për ty se për kë voton ti, por ama ta dëgjoj arsyetimin. Nuk kupton? Dhe po ta dëgjova arsyetimin, unë e kuptoj se për kë voton ti. Por vota është e fshehtë. Tani ti ja vesh Jorke, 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 pa informacion Landi, çfarë është Jorke nga arsyetimin që ka bërë Jorke? Çfarë jam unë Landi? Se kuptova, çfarë ishte? Për kë kam votuar unë? Ah, po nuk i futem për ti bërë analizë Jorke tash. Në vitin 1856 për herë të parë bëhet votimi i fshehtë elektoral në Australi. Dhe pastaj në Massachusetts. Boston, Massachusetts. Dhe kjo për arsye që njerëzit të mos korruptoheshin dhe të mos i bëhej presion. Dhe nuk e kuptoj që në vitin 1856 deri më sot nuk e kanë kuptuar që kjo gjë ka dështuar. Nuk arrin ta kuptojnë këtë luftën e korrupsionit njerëzit akoma, domethënë se sa më shumë luftë korrupsionit të ketë, aq më shumë korrupsion ka. Më thuaj pak çfarë ka thënë Mileti për pse vota është e fshehtë. Po ja lexoj këtu Sandër për shembull. Është njëri Giulio Selimi thot, sepse është personale, se po e the përpara se të votosh, mund të bëjnë gjë. Ose të të prishin. Po. Ka 30 vite që nuk është e tillë, thot dikush tjetër. Aha. Po. Vota është e fshehtë, thot dikush me një logjik shumë të mirë. Pse? Sepse nuk tregohet. Ua, sa interesant. Ja. Shumë. Dikush tjetër thot sepse futesh masat i kartonit. Edhe nuk të shef njeri. Ne vajtëm i kërkuam, i gjetëm dhe sot i kemi këtu në studio. I kërkuam dhe i gjetëm siç na kanë kërkuar dhe na kanë gjetur ata neve. Ata din çdo gjë për ne. Janë personazhet më të përfolur ndoshta të muajit. Din si flasim, din si lëvizim, din si marrim frym, din se çaham, çfarë pim etj. Dhe kemi këtu të ftuar. Sandri, do të fillosh me të ftuarin tënd. Shumë i çuditshëm po më duket. Kemi të ftuar dy patronazhistët tan. Patronazhistin tim dhe patronazhistin e Yorkes. Do pyes në fillim patronazhistin tim. Përshëndetje dhe mund pres Antonio lutem që ta dëgjojnë gjithë. Po, përshëndetje. Si unë jam kam dëshirë për gjithë ju që të ngelem anonimi. Nuk do të thuash një emër. Po pra, emri tim e gjetur ti po. Ani Onimi. Anonimi. Okej, Ani shkurt. Okej, Ani një pyetje. Çfarë bëhet sandwich? Serv, u vonove çik sot? Ani mirë, edhe pyet çfarë bëhet kur ditë gjitha ku isha. Jo, po. U vonove çik, po se mora vesh pse doli aq vonë nga shtëpia po nesër. Nesër, s'ka gjë, s'duket pa vetëm jashtë, nuk e fut brenda shtëpisë. Jo, nuk jam fut brenda kur vllai, vetëm nga dritaja të kompakt më. Edhe mbyll atë dritaren në banjë se na ke shtëpi po burr. Po kur po dosh, po kur po dosh mbyll e burr, se na ke shtëpi po burr. Tashi, i pyeti që kam çfarë të duaj ty që merr informacione për mua. Muam duhet që marr informacion prej teje vllajtan, që un t'ja shpur aty që kam un mbikre. Mbikres. Kush ai që është mbikres ti ime? Ai që është mbikres ta vet, ç'i duhet aty se çfarë bëj un? Ai do ta di sigurtën vlla, ta di. Voton as voton ta dim te që më ka puna të fusim me rob tjetër se i gëzon venin në rob tjetër kollë vllai. Po mirë vlla, un them votoj për ty dhe pastaj ikë atje votoj diçka tjetër. Po shumë mirë vllajtan, un kam marrë punën me ty, fund i hyj tjetri.
si pra e bëj që ky personi është i sigurt, po them. Alessandri ka për të votuar për atë partinë që ka mund bekres. Do them pastaj. Okay. Të lutem, të lutem. Përshëndetje, un duhet t'ju prezantoj me patronazhistin tim. Vet. Si je? Mi. Do na thuash emrin? Un quhem Gerti. Gerti. Po. Nga po, ikti, Gerti? Jo, nuk ka rëndësi, do zënë më fati jot dhe imi që po lozim edhe po flasim në radio. Dhe është më mirë që mos ta themi lokacionin nga vim. A, okej. Okay. Unë kam një pytje shumë të thjesht. Që mos merim i vesh, se tashi do... Okej, okay, ujdoj të bashkë, po tashi kemi dhe të tjerë në patronash. Që mos ta të kospirosh. Më falj, më sinin që nga veri ju. Atë në qikë për poshtë, po aty afer. Jug. Jo, Lindje. Në qikë për aty. Morë, unë kam një pyke shumë të thjesht. Qfar di ti për mua? Unë di atë që s'di ti. Për ty. Për shumë. Po, dashi, ti e para quesh Jorke dhe ke shumë emra. Nuk është se ke vetëm një emër, Jorke. Ty të thonë, ty vetëm Jorke nuk të thonë. Ty të thonë Joku, Njoki, Orku, Gorku, Georku. E, mos më tërprosh. Jorke, lutem shumë. Ti, Byrazer, nuk përdor bide në shtëpi. Ti keren 4 erë këtë muaj vetëm nga shapka të banjës që të rëshkasi se të kulon ai poçi i banjës të rje thuj rëshket, ke 4 erë brenda muaj. Do me, qar do ti me të dish Sandri, jo, dhe unë më fali edhe të them edhe një gjë tjetër. Unë jam si ky kolegu tim. Ky është fundi kavallit. Ky e ndjek nga mrapa këta. E kupton? Unë di pikat e kontaktit. Më fali, ju ndishtë edhe patronazhistin tim që e di. Jo, jemi stat tjetër, po themi. Okay, un mjafton të them që nuk është me këtë, nuk është me këtë, nuk është me këtë dhe kuptoj me kë është Jorke. A kupton? Të kuptoj. Kurse ky është nga ata që të ndjek nga mrapa si hi. Do ta zbulojmë edhe Anin. Po vllajtem. Do ta zbulojmë edhe. Po vllajtem edhe madje un që të ndjek nga mrapa vllajtem. Un kam shumë dëshirë të falënderoj. Më falenderoj që ecën ngadalë vllaj, që kem një punësi më mbet një koma komës. Falenderoj me shpirt, edhe që nuk e lëviz kat fundjavë nga Tirana, kemi në shtëpi, se kom pasi punë ashtu, as desha me lëvizës vet, thash mora do më hiqë këtu tash me një plazh me një gjom nga këtu u zhrodhi. Falenderoj që ke humbi ditë 20000 lekë, se ke pas me një ndara e mora on. Falenderoj për këtë. Nuk falenderoj kur ke ikë në Itali minutë fundit. Mos më bëj çu planesh minutë fundit të vllajtem. Sa thon do të më lajmërot shtëpis do ta am kupton. Sa thon ti mua që po ndiqe, mund të kisha dhënë informacion, po ti vjen, vjen çefta. Po ta thash pse atë rrim bashkë. Ço pa aty pastaj. Po më mirë rrim bashkë valla. Po jam vllajtem un, kam dhe fund tjera, un duta ta ndaj. Ço po kanë vëdosh ti që edhe un vllajtem ta ditë ç'të them aty që kam bikrez. Do ta fillim fushatës, hajde më pyet ta ja po në rri radio. Ha, morëm atë vllaj. Aha. Gerti, tani puna juaj mbaron me mbarim në zilin? Pa, absolutisht, ne sa kemi filluar punë. Tani keni filluar punë? Ne, do më thënë, ne kjo ishte puna që bëmë që të fillonim punë. Ne u bëmë, u këthyre në personajet më të urryrë të shqiptarve, më s'njeli njeri panasar nga ropt. Doli dhe vetë kryeministri në qendër, poshtë Skënderbeut, tha punën që kam bërë patronazhistës të kam bërë njeri këto. Njësët vjetarën e fundit. Po, mbrem, deri vonë kemi pirë, prandaj kemi në qik të djemi në qik të njirur, sot se kemi vestuar mbrem vonë me kryeministrin. E kemi grytën pak të zensët. Dhe jemi në rubrikën e panelit, ku unë dhe Sandri kemi tëftuar dy patronazhistë tanë. Ata që ishin më të lakuarit emrat e tyre këtë muaj. Ure, unë kam një pyetje. Kam një kuriozitet se imazhi i spionit dikur ka qenë ndryshe, ta themi. Pa ju fyrë, mos pa merë një për fyrje. Mos ka gjë, me në ka shanë nga ropë të s'kemi fyrë këtë si kotë këtë shikë. Ne kemi atë imazhin atë njeriu me pardësy, me jaktën gritur, me kapele. Me gazeta, me syze, gazetat me vrima, gjas me shikon, lexoni gazetën dhe shikoni nga vrima. Juj, nuk e keni këtë imazh. Nuk e keni. Ose s'ka më pardësyre dhe rotull edhe s'ka më gazeta, ka telefon atë shi. Ka telefon, pra ju jeni koherent gjithmonë. Po normal. Gerti, më the, ore Gerti, Gerti. Dua të jem dhe me nerva me ty.
A kupton, po edhe nga ana tjetër jam shumë kurioz të di për veten time gjëra që unë nuk i di. Ke shumë kohë që më ndjek, se okay, janë 4 vite që unë jam në televizion, njerëzit më njohin pak a shumë në radio më dëgjojnë. Po më përpara, po më përpara. Ti dëgjoj. Ti unë kur e mësova për ty që punon në televizion dhe që ishe njëri i famshëm, thash, po kjo që ka i famshëm, se unë së të njifja, nuk të njo, nuk të njifja, do me dhe në ti je nga ata njerëzit që punon në televizion, po nuk të njef njeri, o, blazer. Po dhe ti o ata që e mërë para televizionin ke Top Channel, më shqip buda ligje lartë e po. Jo, po unë kam qenë me pëden më përpara, blazer, edhe kam pas pa vetëm klanin, edhe prandaj, më putonë. Në nese, unë do të dish gjatë, do më thuaj, në qardo. Prape të di, prape të di gjërat cilat nuk i di. Ti, domethën, do të dish gjëra në përgjithësi, do më prezantoj se s'po më orienton fare, më thuaj diçka, kur të, ha. Gjerti, sa të bësh ti një listë gjërave të tjera, kes mund të pyesun patronazhistin tim. Patjetër, patjetër, edhe ky ka për të thënë gjëra. Kam ca pyetje shumë interesante, se jam shumë kurioz. Home of Lane. Ne duhet më tregosh apo të më kujtosh kur jemi takuar ne bashkë që të kam thënë ty këto informacione që ti ke pasur për mua. Po vllajtan. Për shkakun. Unë të kam djekë ditë koma komës. Kur? Ka qeni e mërkur. Okay. Edhe kam djekë koma komës, kam shkelë pa dashin. Nga mrapa, nuk e di ma men. Që mo që këfutë? Nuk e di ma men. Po të hoqë që këfutë, po. Unë jam aji. Se rëzishtë dhe ike me mrapa. Po. Po pëse së ndalove, më thëmë fajt pak të. Se më vonë unë dhe shumë myta vajten. Se ti kula është ndetë shkon shumë thellë. Edhe unë desha me marrë vesh qa noti bëndi, se ka shumë, trego shumë noti nga mënyra se si për shko foton në njeri ju. Qa noti bëja? Po unë mjuta për vete, bur, se ti shko shumë thello, vajtem. Pse ti e ishë në zora më bregu në të bo primare gojnë në kohë. Bravo. A i jam, unë jam, edhe tjetra. Nuk e ditë, është i këto ditë që vinë. A kem plan me i kjashtë, se më ka skaduja pashaporta, së një këtë do të nga mrapa, vle. Gjerti, kam unë një pyetje. Po, brosë. Dua të di të ardhmen time. Urdhro? Të ardhmen time. Po, unë nuk kam parashiku sa të engër dhelit. Do të bësh një pyetje normale ti. Më sa të pyetësh për veten, ç'është kjo? Do të thënë, njeri u pyet, çfarë kam bërë më përpara, çfarë do bëj tashi, çfarë do bëj më vonë? Jo, po çfarë, si, kur do jem pas 20 vjetësh? Më thuaj çfarë kam bërë unë. Po nuk jam patronazhistët Nostradamus, jo, re. Më thuaj çfarë kam bërë unë më përpara. Ti më përpara ke qenë një njeri aq i zakonshëm, po aq i zakonshëm, gati rëmbëm të fare. Do të dhenë, për ty thoshin njërësit në përlëksin qendra votimit, do të dhenë që është edhe ky. Dhe që nuk të thoshin njërë emrin e sakt, se ta thash në filima të zhorku, dorku, morku, kupton? Po, do të dhenë, e shkuar ajo të ka qenë një e shkuar të jetë banale, brazer. Në të tashme, do të dhenë, ke këto punët që jetë ashtë, do të dhenë, por në të ardhme nuk e di se ku do jesh, se me këtë rendiment punës që ke deri tashi, nuk di që të them, se çdo jesh nesër. Në fakt që po ndërprese, kam një pyetje për Anin. Ani kishe, mos gaboj? Po, Anonimi. Shkurt Ani. Shkurt Ani, mam. Hera fundi që më ke ndjekur jashtë shtetit. Po, vlejtan. Pse ka qenë në Itali, mos gaboj? Po, të kam pak, ke pasi bluzët bardhë, më ka ngel fjeksim, nuk e dija ma jep dopë. Kusë, ka në disa? Ja grisë jakën, no, nuk duke disaj. Që, po të kesh ti fotat atoja me bluzën e bardhë, okay. Po të kem dhe më të mjën, ja grisë jakën, nuk dhe lisaj. Mon, ma jep mua të bluzën. Dhe ta japë mund pasit në fesh përgjigje. Po. Kër kam mik në Itali, shpesh herë, besoj e ke vëndëre që nuk orientohesha mirë. Po. Pse nuk e ardhëm në dimu më shok që kur u ktheve, kur erdhe këtej tani të kthesh këtej. Se unë s'di italisht për vete, vlaj, unë shqy dole di që dole adhon jashtë. Se kështë nga përdejtë Shqipëri gjithë jetën. Pastaj, vetëm këtë kam përfitu për i teje onë. Vetëm dalje njashtë, që ke dalje jashtë, jemi të tiru me kam thonë atinë. Du me shku me ndjeka mrapa, se mos ta mene për shëpërtisim anë nga Delia dhe për në vëton anë. Bërën kështu tentativas për mi ka ndjeve? Unë të i ka erdhe, po unë dole jashtë falteja, vlajtem. Po unë nuk më ka erdhe më gjithmonë mirë me ty, jo. Pse? Pse? Pa, në nga ke që grobë ma të sketina dhe burë. Në të të marrë me në ty. Po jam vlajtem, shef të që bote e dhe të vejë më sketinët më steje. Pasaj, i erë tjetër që më hume me i lokal, që ku më hume, ishe ullë me i tavolin. Ishe ullë me i tavolin, e më hume. Thash, po kjo, kam shkoj. Shkova i thash e ti kam një, do vlaj, kjo djali që ishe ku. E ma tha, ka një 25.000 lek për të pagu, dhe të vlaj, ti me të mataj, a, thash, ma fune, pa qa, po. Dajs, me në kërku mo lek, pa vlajtë me, kësho. E, quna,
Unë ju falenderoj shumë që ju kisha. Bravo. Sa po ndodhi një mega aksident këtu live në Top Albania Radio. Një nga patronazhistët e zuri në hakat e popullit shqiptar, ju dhe garriga ura si plans mu në mes studios. Dhe patronazhisti numër 1 këtu që të ndjek nga mbrapa dhe të shkel kohra amatorit. E kupton? Ka spiun bot apo jo kështu dhe tash ja tashi. Gjendje të falenderoj që s'kemi kopë. Jorke, faleminderit që ekziston. Nëse nuk do ekzistoje ti, un do isha pa punë brazer. Do të thën, do isha pa punë para zgjedhjeve, do isha pa punë dhe pas zgjedhjeve. Un kam një pyetje, faleminderoj që ishit me ne. Para se të falenderoj. Shumë thjesht. Mos thuaj, ha thuaj. Ani, ke shtëpia ime kam pas i këmis, të barë në via, çu të kalta. Karata e ka të dytë vllajë. I falenderoj shumë që ishin këtu me ne, ju uroj punë të mbar. Ne propaganda dëgjohemi të mërkurën tjetër. Dhe kemi një përshafim të fort nga të gjithë ne, nga të tërë, ne të katër, dhe ju presim përsëri të vini të mërkurën tjetër këngë. Për të përçafuar prap. Miru dëgjofshim! Boll me propaganda! Propaganda, çdo të mërkur, ora 13 në Top Albania Radio.